Duket sikur plagët e vjetra në Ballkanin Perëndimor po rihapen sërish. Sa e rrezikshme është kjo? Plagët e vjetra në Ballkanin Perëndimor nuk janë shëruar ndonjëherë të rësisht, thjesht mungesa e konflikteve të hapura në kontinentin evropian gjatë viteve të kaluara i ka mbajtur ato disi nën kontroll. Mos shërimi i këtyre plagëve është, mendoj, edhe faktori kryesor i cili e bën rajonin edhe më të prisht kundrejt zhvillimeve të reja gjeopolitike. Përveç këtyre plagëve të hapura në mungesë të një përmirësimi domethënë socioekonomik për qytetarët e tyre, të gjithë aktorët, liderët në rajon po përdorin një retorik nacionaliste, por edhe përçarse, që mund ta destabilizoj atë edhe më tej. Kosova dhe Serbia kanë ngecur në dialog dhe retorika është bërë gjithnjë e më e ashpër. A rrezikon të përshkallëzohet situata? Pa dyshim që mosmarrveshja për statusin e Kosovës midis Beogradit dhe Prishtinës paraqet një nga rreziqet më të mëdha për stabilitetin e rajonit. Ky kombinim jashtëzakonisht shpërthyes do të thotë se çdo krizë jo vetëm rihap plagët e vjetra, por krijon dhe trazira të reja që mund të dalin shumë shpejt jashtë kontrollit dhe gjithashtu krijon hapësirë për të shpritëzuar nga lojtarët e tretë që duan të zgjerojnë ndikimin e tyre në rajon. Mos të harojmë që Moska e ka parë gjithmonë Ballkanin Perëndimor si një zonë të mundshme ndikimi, kështu që përkallëzimi i situatës midis Kosovës edhe Serbisë do t'i krijonte Rusisë kushtet e nevojshme për të vizhvilluar një avantazh strategjik i cili do t'i mundësonte Kremlinit të minojë rolin e institucioneve perëndimore, kryesisht atë të BE-s dhe NATO-s si faktor të stabilitetit në rajon. Dhe siç po e kuptoni, një zhvillim i tillë nuk është as pak në favor të Prishtinës. Maqedonia e Veriut me VMRO-n në pushtet ka rikthyer debatin për emrin me Greqinë. Sa larg do të shkojë kjo përplasje qendrimesh? Tani për tani jemi në pritje të qëndrimit zyrtar të qeverisë së re të Maqedonisë së Veriut për sa i përket përdorimit të emrit. Në rast se qëndrimet zyrtare përputhen me deklaratat e fundit të presidentes dhe kryeministrit të ri, atëherë nuk mund të shmangim opsionin e vetos nga pala greke si një mënyrë presioni kundrejt Shkupit për të respektuar marrëveshjen dypalëshe. Gjithashtu ekziston edhe opsioni i ankimimit në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë, përpara se të futet kësaj procedure komplekse që do të zgjati shumë kohë, Athina do përpiqet të bindë Maqedoninë e Veriut të respektojë dispozitat e marrëveshjes Prespës me mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar. Personalisht mendoj se qeveria e re e Maqedonisë së Veriut do të ndryshojë qëndrim shumë shpejt sepse mos respektimi i marrëveshjes Prespës nuk favorizon as pak aspiratat evropiane të këtij shteti. Mitsotakis vizitoi Ankaran dhe u takua me Erdoğan, por nuk duket se prodhoi zgjidhje për problemet mes dy vendeve. A shihet kompromis në horizont? Gjatë vitit të fundit ka patur një afrimitet midis Athinës dhe Ankaras, edhe pse qëndrimet e tyre nuk kanë ndryshuar. Takimet mes kryeministrit grek Mitsotakis dhe presidentit turk Erdoğan kanë qenë të shpeshta në 10 muajt e fundit, duke i dhënë fund një periudhe të ftohtë ku takimet, por edhe komunikimi dypalësh mungonte të rësisht. Fillimi i kësaj qasjeje të re ka qenë samiti i NATO-s në Vilnius të Letonisë, i cili u mbajt në Korik të 2023-shit, ku le të themi u thye akulli midis dy vendeve dhe filloi një periudhë e re riafrimiteti. Gjatë takimit të tyre të fundit, të dy liderët planifikuan dhe takimet e radhës që do të ndodhin gjatë vitit 2024. I pari ndoshta do të zhvillohet
ndërtohet gjatë samitit të NATO-s në Korik në Washington, i dyti gjatë asamblesë përgjithshme të OKB-s në New York në shtator dhe i treti në takimin e radhës të Këshillit të Lartë të Bashkëpunimit të Greqi-Turqi, i cili është planifikuar të mbahet në fund të këtij viti. Pavarësisht kësaj qasjeje të re, por edhe takimeve dypalëshe, të dypalët mbeten të palëkundura për sa i përket çështjeve të hapura dhe synimeve të tyre strategjike, Greqia insiston se e vetmja çështje e cila kërkon zgjidhje midis dy vendeve është përcaktimi i kufirit të shelfit kontinental dhe zonës ekskluzive ekonomike në Egje dhe në Mesdhenjën Lindor. Kurse pala turke bën fjalë për një sër çështjesh që kërkojnë zgjidhje midis tyre, shmilitarizimi i ishujve të Egjeut Lindor dhe zgjerimi i ujrave territoriale greke në 12 milje tetare. Turqia kërkon zgjidhjen e të gjithave këtyre çështjeve, e cila është një listë e madhe me çështje të hapura në një marrëveshje paketë dypalëshe, ndërsa Greqia pranon vetëm referimin e çështjes së shelfit kontinental në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë së Hagës. Edhe pse Athina dhe Ankara ja kanë shumë rrugë për të hecur për arritjen e një kompromisi, qasja e re për normalizimin e marrëdhënieve dhe intensifikimin e dialogut dypalësh në këndvështrimin tim është në drejtimin e dur dhe mbi të gjitha i përgjigjet nevojave të krijuara nga zhvillimet e reja geopolitike. Serbët e Bosnjës me Milorad Dodik në krye kanë parlamentuar shkëputjen nga Bosnjë-Hercegovina. A ekziston rreziku i një lufte të re? Rreziku separatist në Bosnjë mbetet shqetësues dhe kërkon në monitorim të ngushtë nga komuniteti ndërkombëtar. Një zhvillim i tillë do të ndryshonte kufijtë ekzistues dhe padyshim që do të vënte në rrezik paqen dhe stabilitetin e rajonit. Tani për tani planet separatiste të Dodik nuk kanë mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, edhe pse vetë ai deklaron se mbështetet nga Rusia dhe Kina. Deklaratat e përbashkëta nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretëria e Bashkuar dhe Bashkimi Evropian kanë dënuar lëvizjet për tërheqjen e Republikës Serbskës nga institucionet e Bosnjës dhe mbështesin plotësisht integritetin territorial të këtij vendi. Kjo s'do të thotë që gjërat nuk mund të ndryshojnë. Mos të harojmë që në të shkuarën ka patur zëra brenda BE-s, por edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës që kanë mbështetur shkëmbimin e territoreve në Ballkan si një zgjidhje e mundshme. Personalisht mendoj se vetëm integrimi i plot i Shteteve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian do ta shmangte realisht një rrezik të tillë. Me të bërë realitet antarësimi i Ballkanit perëndimor në BE, kufi do të humbasin kuptimin e tyre klasik dhe lëvizja e lirë ideve, mallrave, njerëzve në një kontekst evropian do të siguroj një të ardhme paqësore dhe të begat për të gjithë njerëzit dhe shtetet në rajon, duke shmangur në këtë mënyrë rrezikun e një konflikti të hapur.